sfidat kanë me u paraqit nivel global, jo vetëm nivel shtetëror, sepse është një dukuri e re, mos me thonë, që po përballet bota sot me te, e që sfidat e gjurmimit edhe sfidat e hetimit këtyre rasteve kanë me qenë mas komplekse edhe ma të fështirat me u hetu në të ardhmen e afërt. A jemi të përgatitur në kuptimin jemi të përgatitur atë janë edhe shtetet tjera, sepse nuk ka një mekanizëm qartë se si duhet të trajtohen rastet të këtilla në kuptimin e marrjes provave nga ndërhyrjet që mund të kenë këta përmes kësaj teknologjie. Në gjithë këtë katrahur dhe rreziku që fëmijët po jo ekspozohen në rrjetet sociale, profesori Ismaili thot se njëra ndër zgjidhjet është edukimi medial. Ne si Departamenti Gazetari vlerësojmë që edukimi medial është urgjencë kombëtare, është nevojë aktuale për secilin person që posedon telefon, rrjedhimisht posedon edhe media. Sa shoqënia jone përgatitur, na mund të japim një perceptim që jo nuk është e përgatitur, shohim për çdo ditë fëmijë të shkollave fillore të mesme, shohim edhe njerëz me kualifikim të lartë që bien pre e dezinformatave, bien pre informacioneve jo të sakta, bien pre e çrregullimit informativ. Kjo i bën që shoqënia jonë ka nevojë urgjente që edukimin medial ta bëj obligative, por në të njëjtën kohë të punohet edhe në edukimin jo formal me grupe të caktuara shoqërore, qoftë me të rinj, qoftë me pensionistë, pra me cilën do grup shoqëror që ka nevojë për edukim medial.